Forcat ukrainase në vijën e frontit në rajonin Donbas në lindjet vendit thonë se janë të gatshme të përballen me ofensivën e forcave ruse. Ministria Ukrainase e Mbrojtjes publikoi pamje të ushtarëve që mbrojnë pozicionet në zonat e rajonit Donjetsk që kontrollohet nga qeveria. Si që thash edhe në 2016-ën, nëse shkeli në teritorin tonë, atëherë le të vinë, do të qëndrojnë këtu për gjithmonë. Ka tokë të mjaftueshme për t'i varosur të gjithë, qoftë edhe një gjysmë metri të hyjnë, nuk do të ketë pikë pyetje, do të marrin atë çfarë meritojnë, thot një ushtar Ukrainës. Në metër, në paltara, në dva, të zë bezpitanjë, haj pëhnujnë, dhe bihojë të. Rusia rifilloi të hënën sulmin për të marrë kontrollin e pjesës lindore të Ukrainës, duke sulmuar përgjatë një fronti prej 480 kilometrash. Sipas zyrtarëve, kjo do të shënojë një fazë të re dhe ndoshta një pikë kulmore të luftës. Rajoni Donbasi i Ukrainës është përgjithsisht industrial dhe shumica e popullsisë flasin rusisht. Separatistët e mbështetur nga Moska i kanë luftuar forcat ukrainase gjatë 8 viteve të fundit dhe kanë shpallur dy republika të pavarura që janë njohur nga Rusia. Ushtarët ukrainas janë përgatitur tashmë për sulme më komplekse. Nuk menduam për aviacionin, menduam më shumë për artilerin, se do të përdorin vetëm artileri, por na u desh të mësojmë edhe se si janë sulmet ajrore, thot një ushtar Ukrainës. Gjatë javëve të fundit, Kremlini deklaroi se kapja e rajonit Donbas ishte objektivi kryesor i luftës, pasi dështuan përpjekjet për të marrë kryeqytetin Kiev. Pasi u tërhoqën nga kryeqyteti, Rusia filloi të riorganizojë dhe përforcojë formacionet luftarake në lindjet e Ukrainës për një ofensivë të plotë.